Mirë mbroma dhe mirë se vini në emisionin No Felt. Për mes këti edicioni do të keni mundësi të kuptoni disa nga lajmet më interesante që ka ndodhur në shovizin vendor dhe ndërkomtar gjatë kësa jave. Këngë të reja, deklarata të bëjshme, suksese, fakte interesante, janë vetëm disa nga materiale që do t'ju prezentoj. Fillimisht, transmitom një blok të lajmeve që ka ndodhur gjatë kësa jave në shovizin vendor dhe rikthemi për sëri në studio. Sara Gjordeni dhe Bardhi kanë ripritur në jetë vajzën e tyre të parë, Nea. Lajmin e bukur e ndan me ndjekësit në rrjetet sociale përmes një postimi të përbashkët, duke ndarë emocionet të këtij momenti të veçantë. Na e mbushë jetën mua dhe babi sot, Nea jonë. Qifti union gjatë Big Brother VIP Albania dhe kryuan lidhje brenda shtëpis. Janina ka publikuar projektin e saj më të ri muzikor. Muzika është realizuar nga Kriket, kurse për tekstin është kujdesur Elinel. Për melodin, bashkëpunuan të dy, Kriket dhe Elinel. Videoklip është realizuar nga Mars Studio. Janina vazhdon të jetë njën nga artistët më të pëlqyera kohëve të fundit me projektet e saj muzikore, që shumë prej tyre kanë rezultuar me sukses të madh. Gjuli Nura pëshion prej kosh një lidhje dashurie me Gerti Beqiraj, pavarësisht spekulimeve të ndryshme që kanë qarkulluar për marrëdhënien e tyre, duke se çifti është më i bashkuar se kur. Një përcjellës në rrjetin social Instagram ka pyetur Gertin për mënyrën se si u njohën me Gjulin. Gerti tregoi: "Fillimisht kemi komunikuar në Instagram, aty ku gjithçka nisi. Pastaj u takuam në Prishtinë", ka thënë ai. Përndryshe Gerti jeton në Zvicër dhe nuk është pjesë e showbizit shqiptar. Pas publikimit të kësaj lidhje, Gjuli është përballur me deklarata nga ishi dashura e Gertit, e cila pretendonte se lidhja e tyre ka qenë ende në vazhdimsi në momentin kur Gjuli nisi romancën me të. Ishi dashura e Gertit udhëtoi në Kosovë për të dhënë një intervistë në lidhje me këtë çështje, duke nxitur reagime të mëdha në media. Gerti u përgjigj këtyre spekulimeve përmes një postimi në Instagram. Përshëndetje audienca rrjeteve sociale dhe gjithashtu ju gazetarë të dashur. Më vjen keq që personi nga e kaluara ime mundohet të përfitojë nga audienca të dashurës time, Juliana Nura. Me respekt i juaj, Gerti Beqiraj. Sara Berisha ka folur hapur rreth marrëdhënies së saj me DJ PM, e cila nisi brenda shtëpisë Big Brother VIP Albania 1. Ajo zbuloi se, pavarësisht se janë prej disa kohësh bashk, ende nuk kanë nisur bashkëtesën, pasi angazhimet e tyre profesionale i kanë mbajtur të zënë. E pyetur për planet e së ardhmes dhe se ku mund të ndërtojnë jetën e përbashkët, në Tiranë apo Prishtinë, Sara shpjegoi: "Ky është një hap që mund të ndodhë së shpejti, por ende nuk jemi vendosur për vendodhjen. Jemi duke shqyrtuar të dyja opsionet." Ndërsa foli për natyrën e partnerit të saj, ajo tregoi se DJ PM nuk është fare romantik. Kur shkuam për pushime në Itali, kisha një shpresë se mund të ndodhte diçka e veçantë. Mendova për një propozim, por jo, PM nuk është ndër personat romantik, tregoi blogerja. Ndarja Gjensila Myrteza edhe Bes Kallakut është një nga ndarjet më të komentuara në showbiz.
Pas shumë spekulimeve, komenteve të ndryshme, Gjensila këtë javë vendosi të rëfehet për këtë ndarje për të cilën asnjëherë nuk ka folur. Materiali në vijim tregon më shumë se çfarë tha Gjensila mes lotësh. Gjensila Myrtezaj zbuloi detaje për jetën e saj pas ndarjes nga Beskallaku me të cilin ka dy fëmijë. Për herë të parë, ajo foli për divorcin dhe ndjenja që përjetoi gjatë kësaj periudhe dhe gjithashtu ndau ca copëza nga familja e saj. Vështirësi që krijon në një çift kërkon angazhimin e të dy partnerëve. Kam kuptuar se nuk duhet të luftoj vetëm një rapal, çdo ditë që kalonte, kuptoja se po thyej më shumë, ndaj ishte një vendim i marrë nga unë. Këngëtarja theksoi se vendimi për ndarjen nga Besi nuk ishte i lehtë dhe se divorci është një proces që askush nuk e parashikon apo e dëshiron. Kam marrë shumë barë në supe, kam lezuar qizë shka në këtë kohë, kam zotin dhe shmitar, vendimin e kam marrë unë, shprejet ajo me një ton të vendosur. E pyetur sa mendon që një nga këngët e Besi që publikoi pikërisht gjatë periudhës kur ata ishin në qendrën e vëmendjes të mediave rose për shkak të ndarjes, ka të bëjë me të? Gjensila u shpreh: "Nuk mendoj se historia e këngës më përket mua. Nuk kisha si ta merrja personale, por mendoj që ishte një lëvizje teknike zgjuar në një moment kritik për të marrë vëmendjen e duhur, siç e bëri." Unë kam profesion muzikën, ndërsa ai është një aktor vërtet shumë i mirë. Ajo gjithashtu foli për ndarjen e prindve të saj dhe vendosi të tregoj për një ngjarje trondise që i kishte ndodhur kur ajo ishte vetëm 6 vjeçe. "Mami im është ajo gruaja që u plagos me 7 thika dhe humbi njërën nga duart, dhe gjitha kjo ka qenë një veprim që është bërë në sytë e mi. Unë kam parë nënën time teksa therrej dhe gjithmonë e kam vuajtur shumë këtë sekret. Gjensila Myrtezaj ka treguar se, edhe pse jeta saj ka marrë një drejtim të ri dhe sfidues, ajo është e vendosur të vazhdoj për para. Drama mes Arbenita Ismailit dhe Ferros po bëhë gjithë një më publike. Ata kanë ndezur sërish të rjetës sociale me deklaratat e tyre të ashpra. Përveç akuzave dhe deklaratave të drejt për drejta në rjetës sociale, Ferro i bëri thirrje edhe organeve kompetente që të ndërhyjnë në këtë rast. Ai shkroi: "Organet kompetente duhet të merren me rastin sepse nesër mund të jetë vonë në çfarëdo lloj aspekti." Ish reperi Ferro dhe modeli Arbenita Ismaili, të cilët dikur ishin një ndër çiftet më të pëlqyera të showbizit shqiptar, janë përfshirë në një tjetër konflikt publik që ka tërhequr vëmendjen e publikut dhe mediave. Gjithçka filloi kur Ferro publikoi në rrjetet sociale një foto të Arbenitës, e cila shihej në një lokal në Dubai, e shoqëruar nga një burrë dhe vajza e tyre. Në përshkrimin e fotos ai shkroi: "Me të dashurin e ri, Hasanin, dhe me vajzën time." Ferro publikoi edhe një foto të Arbenitës në një klub nate, duke vallëzuar me një person, por e largoi atë pas disa minutave. Ky veprim ka nxitur një reagim të menjëhershëm nga Arbenita. Modela publikon një mesazh në Instagramin e saj ku shpreh ndaj akuzave dhe sjelljes së Ferros. Në shkrimin e saj ajo theksoi: "U zgjova në këtë orë të herës si çdo ditë për lutjet e mia dhe pash disa mesazhe të çuditshme, të cilat i dija saktë nga do buronin.
Crazy Psycho X. Le të themi se na ke lodhur të bërë si një 7 vjeçar që sapo ka hapur Instagram. Aya Hasani është një real estate agent që po bisedoja për apartamente. Jeta ime private nuk të takon ty sepse nuk jemi më bashk. Me këto gjëra të shëmtuara dhe shpifje, vetëm po e tregon karakterin e mashkullit të ulë që e ke. Thuaj çfarë të duash. Betejën e ke humbur më ti kohë. Nuk më bën as pak për mendimin e të tjerëve sepse jam shumë e zënë me angazhime prindërore. Unë të uroj shërim sa më të shpejt. Pasi shkrimi Arbenitës u përhap gjerësisht në rrjetet sociale, Ferro reagoi përmes një videoje ku ju drejtua ish bashkëshortës së tij me fjalë: "Të jetën tënde jetoje, me burrat të huaj shkorri ulu pi çka të dush bën. Është jeta jote, s'më intereson. Ama ti me lon burrin e huaj me mangre çikën për dore në për Dubai, është gabimi më i madh." Për para publikimit të fotos Arbenitës, Ferro postoi disa video të tjera duke pretenduar se nuk e kishte parë vajzën e tij për një kohë të gjatë dhe se i është bërë padrejtësi. Ndër të tjera, ai bëri një kërkesë publike për të ardhmen e vajzës së tij, duke shprehur dëshirën që ajo, kur të rritet, të mbulohet dhe jo të zhvishet. Në muajin tetor, Arbenita përmes një shkrimi pati thënë se ka përjetuar një frikë të vazhdueshme nga Ferro, se vetëm ajo e di të vërtetën se çka ka kaluar dhe se familjarët e Ferros kanë qenë dëshmitar të situatave të vështira, por pavarësisht kësaj kanë vendosur të qëndrojnë kundër saj. Ajo akuzon të Ferron për mos kontribut në mirëqenjen në vajzës, duke thënë se ai është përqendruar vetëm në interesat e tij personale. Përsa i përket deklaratave të mëparshme të Ferros, kujtojmë se në muajin shtator të këtij viti, në një intervistë ekskluzive në emisionin Kompas në ATV, ai shprehu shqetësimet e tij lidhur me situatën me Arbenitën. Gjatë asaj interviste, Ferro bëri apel për ndihmë nga organet e drejtësisë, duke pretenduar se Arbenita ka udhëtuar me vajzën e tyre në disa vende të ndryshme pa marrë lejen e tij, duke sjellë në vëmendje një çështje juridike për kujdestarinë e fëmijës. Materiali në vazhdim zbulon se kush u klikuan më shumë gjatë kësaj jave nga disa prej artistëve shqiptar në platformën YouTube. Ledri Vula dhe Mozik janë emra që krahasuan me artistë të tjerë dhe për të dy doli se interesimi për këngët e tyre këtë javë ishte pak më i zbehur. Sipas një hulumtimi të trendeve të YouTube-it, Ledri Vula, edhe pse ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të tashëthemeve për një lidhje të re dashurie dhe me mbrëmje muzikore, këngët e tij nuk kanë arritur statistikat e larta këtë javë në krahasim me emrat e tjerë të njohur të muzikës shqiptare, të cilët kanë tërhequr më shumë interesim. Ndër emrat më të dalluar është Don Gjoni, i cili ka shënuar rritje të madhe të klikimeve në Kosovë. Kurse në Shqipëri, Ledri del të jetë më i dëgjuar se ai. Ylli Mani, gjithashtu një emër i njohur i muzikës shqiptare, ka fituar vëmendje dhe klikime të shumta, duke treguar dominimin në tregun muzikor shqiptar. Pavarësisht karierës së tij të gjatë të suksesshme, Ledri këtë periudhë ka qenë më qetë për sa i përket dëgjueshmërisë të këngëve të tij. Situata duket e ngjashme edhe për Mozik, një tjetër reper i njohur, i cili këtë javë ka një rënje në krahasim me Don Gjonin, Noizin dhe Ylli Manin. Muajt e fundit, si Ledri Vula, ashtu dhe Mozik janë përfolur për lidhjet e tyre të dashurisë. Mozik ka konfirmuar lidhjen me Lotina Hazirin,
Ndërsa Ledri, si pas gazetës Anabel, gjatë pushimeve në jug të Shqipëris, me të dashrën e ti të re, është parë, gjatë muajt shtator, e cila quhet Rina Zaiti, që nuk është pjesë e showbizit, por një artiste talentuar në fushën e artit të thonjve. Si pas Spotify, Noizi ka më së shumë të dëgjues mujor, me 2.7 milion, ndërko Mozik ka rreth 924.000 dëgjues mujor, Don Gjoni 799.000 dëgjues mujor, Yllimani 679.000 dëgjues mujor dhe Ledri Vula 590.000 dëgjues mujor. Fundi i vitit është koha kur shumica medjave dhe platformave publikojnë statistikat të dëgjueshmërisë ose klikimeve. Jam e sigurt që shumë prej jush që keni Spotify u janë bërë përmbledhjet vjetore dhe keni një ide më të mirë se çfarë keni dëgjuar gjatë këtij viti. Mirë po, kësaj radhe të dhënat e Spotify i trajtojmë nga një këndvështrim tjetër. Flasim për Tainën, e cila ka bërë të ditur se si vjet ka pasur mbi 7 milion dëgjues në këtë platformë, gjë që është dëshmia e radhës për sukseset e saj këtë vit. Tajna ka ndarë me fansat e saj arritjet e jashtëzakonshme në platformën muzikore Spotify për vitin 2024. Me mbi 7.21 milion dëgjues, duke konfirmuar popularitetin dhe përhapjen e saj globale. Një milion transmitime gjatë vitit janë dëshmi e ndikimit të muzikës së saj, duke u bërë pjesë për ditë shmërisë miliona njerëzve. Ndërkohë, këngët e saj janë dëgjuar për gjithsej 4.38 milion orë. E dëgjuar në 182 vende, Tajna ka arritur të përhap pingujt të këngëve të saj në shumë vende të botës. Kujtojmë se javën e kaluar, kënga e saj si ai u interpretua në gjuhën ruse gjatë spektaklit të famshëm të zbulimit të talenteve The Voice of Russia. Përmes shumë videove që po qarkullojnë muajve të fundit, dije se kënga e saj tashmë ka kaluar kufit e rajonit dhe po prek audienca të reja ndërkombëtare. Kënga si ai ka arritur shifra të mëdha në platformën YouTube me plot 11 milion shikime, duke dëshmuar se është një nga hitet më të pëlqyera nga Tajna. Për më tepër, në TikTok, hashtagu me titullin e këngës është përdorur 13.000 herë, duke u bërë viral çdo ditë ky projekt muzikor. Përveç kësaj, kënga si ai u rendit në vendin e 6 në botë në platformën e famshme të identifikimit të muzikës, Shazam, duke vullosur kështu suksesin e saj global. Një tjetër moment kulmor për Tajnën, kur ylli ndërkombëtar Kylie Jenner ndau një video të saj në rrjetet sociale të përpunuar nga fansat duke përdorur këngën si ai. Me një rrugëtim të mbushur me hite dhe suksese, Dafina Zeqiri duke se po vazhdon të hap kapituj të ri në karrierën e saj muzikore. Më shumë se kur ajo po e sfidon veten, por mbas edhe konkurrentët e saj. Gjatë kësaj jave, Dafina pati lajme mjaft të mira për publikun, se për çfarë bëhet fjalë kuptoni tani. Dafina Zeqiri, një nga këngëtarët më të dashura shqiptare, dhuroi një performancë të paharrueshme në koncertin Verën Dimër, mbajtur në sheshin George Bush.
sheshi u mbush plot për plot me fansa që kishin ardhur për ta parë nga afër. Performanca saj energjike elektrizoi atmosferën duke e kthyer natën në një festë vërtet muzikore. Këngët e saj u kundua një zëri nga publiku, duke krijuar momente emocionuese dhe të paharrueshme. Pas koncertit, Dafina ndau një video në rrjetet sociale nga ajo natë. Videoja mbante mbishkrimin "Imagjinoni një stadion", duke ndezur entuziazmin dhe pritshmërinë për një event edhe më madhështor. Fansat nuk vënuan të shprehin në komente, duke kërkuar që këngëtarja të organizojë një koncert në stadion. Si gjithmonë afër publikut të saj, Dafina konfirmoi planet e ardhshme përmes një komenti në TikTok. "Jemi në planifikim me sipër." Stadiumi duke të jetë hapi i radhës për Dafinën. Për ndryshe, Dafina Zeqiri ka lajmëruar publikimin e pjesës së dytë e albumit të titulluar The Absolute më 12 dhjetor. Ky lajm ka ngjallur entuziazmin e fansat, veçanërisht pas suksesit të madh që arriti pjesa e parë e albumit, e cila përmbante 12 këngë, të cilat fituan menjëherë popularitetin në platformat muzikore dhe u mirëpritën aq mirë sa shumica nga këngët kanë miliona klikime. Albumi është një përzierje si me artistët e përzierur për të bashkëpunuar, si me zhanret muzikore. Pavarësisht se tashmë përshion një kapitull të ri në jetën personale me martesën e saj, Dafina ka dëshmuar një angazhim të palodhur në skenën muzikore. Ajo ka mbetur e përkushtuar ndaj projekteve dhe mbrëmjeve muzikore, duke balancuar me sukses jetën familjare dhe karjerën. Mbase pasioni i madh për muzikën dhe për të qenë sa më afër audiencës së saj, bën që Dafina të jetë vazhdimisht e përkushtuar për të sjellë gjithmonë diçka të re. Në muajin shtator, këngëtarja ka shprehur mirënjohje për të gjithë ata që kanë qenë pjesë e udhëtimit të saj artistik për afërsisht 2 dekada. Pavarësisht sfidave, Dafina Zeqiri mbetet një nga këngëtarët më të fuqishme dhe më me ndikim në industrinë muzikore shqiptare. Këngët e saj arrin miliona dëgjime në platforma të njohura si YouTube dhe Spotify, duke dëshmuar dashurinë e madhe që publiku ka për muzikën e saj. Tani shikues të dashur, është momenti për t'i transmetuar disa nga lajmet e botës së Hollywoodit. Sean Derek Combs është përfshirë në një tjetër proces gjyqësor. Sipas raportimeve, Derek akuzohet për varjen në një gruaje mbi një balkon në shtëpinë e ishtë dashurës së tij, Cassie Ventura, në vitin 2016. Brianna Bongolan ka ngritur një padi kundër Combs këtë javë në gjykatën e lartë të Los Angeles, duke paditur themeluesin e Bad Boy Records për sulm seksual dhe privim të paleqshëm të lirisë. Sipas burimit, Bongolan pretendon në dokumente gjyqësore se ajo përqendronte në apartamentin e Venturas në kohën e incidentit të dyshuar. Ajo
Ajo pohon se Combs kishte shkuar në apartament vonë një natë dhe kishte filluar ta ngacmonte atë. Kur Bongolan përpiqet të refuzonte qëllimet e tij të pretenduara, ajo thot se Combs e mbajti mbi balkonin, i cili ishte në katin e 17. Mëtej ajo pretendon se ai e tërhoqi atë përsëri brenda dhe më pas e sulmoi fizikisht, duke përplasur në mobiljet e verandës. Bongolan po kërkon 10 milion dollar dëmsh për blem nga dere, por Combs mohon këto akuza. Justin Timberlake ka anulluar një tjetër koncert në turneun e tij botror Forget Tomorrow. Këngëtari njoftoi se po anulon një performancë në Oklahoma, kam lënduar shpinën dhe mjekët më kanë porositur të pushoj edhe pak, tha mes tjerash këngëtari. Timberlake mes tjerash tha, faleminderit për mbështetjen tuaj, ju të gjithë dini që urrej ta bëj këtë. Timberlake ka anulluar shfaqjet në turneun e tij disa herë gjatë 2 muajve të fundit. Në tetor 10 herë, fituesi i Grammy-t ka anulluar koncertet, duke i thënë fansave se kishte një dëmtim që po më pengon të performoj. Ai tha se ishte shumë i shkënjur. Timberlake ka performuar në turneun e tij botror Forget Tomorrow që nga prilli dhe ka koncertet e planifikuara deri në verën e ardhshme. Në qershor, ai u arrestua në New York për drejtimin e veturës në gjendje të dhëruar. Vazhdimi i filmit të animuar nga Disney, Moana 2, ka grumbulluar një shumë të jashtëzakonshme prej 221 milion dollarësh në debutimin e tij 5 ditor në SBA. Duke vendosur një rekord të ri për fundjavën më të suksesshme të ditës së falënderimeve në histori. Rekordi më parë shëmbaj nga një tjetër vazhdim i Disney, Frozen 2, i cili në vitin 2019 grumbulloi 125 milion dollar gjatë të njëjtës fundjavë. Moana 2 gjithashtu theu rekordin për hapin më të madh 5 ditore ndonjëherë sipas Disney, duke lënë pas The Super Mario Bros. Suksesi Moana 2 gjithashtu shënoi një rikthim për animacionet e Disney. Tani është momenti për t'ju njoftuar se i mbështetur nga Relax, Fondacioni Golden Eagle do të shpërndajë 100 bursa me vlerë 80.000 euro për vitin akademik 2024-2025. Shikues të dashur, kaq kishim për sonte dhe për ju falenderoj që ishit pjesë e këtij edicioni të No Field. Po a kujtoj që përveç faqës zyrtare në Facebook ATV Live, ju mund të na bëni follow edhe në Instagram No Field _ATV. Natën e mirë.